Radio Kosova, Radio Tirana, Radio Shkupi dhe Radio Mali i Zi me emisionin Pa Kufi. Miq e emisionit Pa Kufi, mirë se vini në emisionin e fundit për këtë sezon, pra për sezonin 2022-2023, Shkupi, Tirana, Kosova, Podgorica, kam folur me një zëtë përbashkë në lidhje me gjithë sfidat që kanë qenë aktuale, për të e kësaj serviset publike në përmjet platformës përbashkët, kanë mërthyre audiencën e vetë me tema atraktive në 4 vende tona, pra dëgjuesve të Radio Shkupit, Radio Tiranës, Radio Kosovës dhe Radio Podgoricës kemi pasur çfar të ofrojmë, pasi ka pasur shumë top tema aktuale që nga ngjarjen Kosovë, e Tiranë dhe Shkup gjithashtu. Unë jam Emdeli Sufi, ora është në studio 16:30 minuta 29 qershor, do jemi së bashku në 60 minuta në vazhdim. Sot do të flasim për edukimin mediatik, anticipimi, manipulimi dhe dezinformimit. Tuar në Radio Shkup, Sefer Tahiri, profesor universiteti, pedagog, i njohur gazetar nga Evropa e Lirë, televizioni Arsat, servisi publik, nga Instituti për Trashëgimi Kulturore dhe Shpirtërore Shqiptarve të Maqedonisë së Veriut, aktualisht profesor në Universitetin e Evropës Jugendore. Përshëndetje Sefer, mirë se erdhën në Radio Shkup, është era e parë që të kemi Pa Kufi. Mirë se u gjeta dhe i përshëndes të gjithë dëgjuesit në mbar hapësirat shqiptare. Faleminderit. Në Radio Tiran me kolegun Jahomar Gjeka, iftuar është Zylyftar Begu, pedagog në Fakultetin e Gazetaris në Universitetin e Tiranës, në kryetar i AMAS, Autoriteti Medjave Audiovizive. Përshëndetje Jaho, përshëndetje për të ftuarin tuaj. Përshëndetje Mehmet Ali, përshëndetje të gjithë dëgjuesitarën, përshëndetje për ftuarin tuaj, për kolegët në Radio Kosova. Siç thatë edhe ju, unë këtu jam në studio me profesor Zylyftar Begu, pedagog i gazetaris në Universitetin e Tiranës, ishnën kryetari AMAS. Profesor, mirë se erdhët dhe faleminderit për këtë kontribut që keni dhënë këtë sezon në Pa Kufi, sikurse edhe sot. Faleminderit, kënaqësi që jam këtu si një lloj detyrimi jo vetëm për publikun e radios publike në Shqipëri, por për publikun shqipfolës në të gjithë rajone. Faleminderit profesor Zylo. Po me Mentali. Ja, faleminderit. Falenderojm gjithashtu edhe tuturin tuaj. Shkojmë në Radio Kosova që mirëvet kolegë, mirëvet u ka të ftuar profesorën doktor Remzie Shahini Hoxha nga Universiteti i Prishtinës. Përshëndetje, mirëvete, përshëndetje për të ftuarin zonjën Jan Hoxhaj. Përshëndetje Mehmet Ali, përshëndetje Jaho, përshëndetje edhe për të ftuarit tuaj, sikur e paralajmëruat edhe ju, unë kam ftuar profesoreshën Remzie Shahini Hoxhaj nga Universiteti i Prishtinës, është e doktoruar në Austri pikrisht në temën mediat në tranzicion, kështu diçka, kështu që besoj që është personi më adekuat për këtë temë në studion ton. Faleminderit shumë profesoreshë që qenë. Ju faleminderit për ftesën, përshëndetje për gjithë dëgjuesit ton, anë këndrojeve shqiptare dhe kudo që janë në botë që po na ndëgjojnë. Faleminderit. Jaho dhe Mehmet Ali, ju njoftoj, nuk kemi kronik nga Podgorica sot, Senat Gila është në pushim dhe kolegët nuk kanë arritur të realizojnë një kronik si zakonisht për emisionin ton. Faleminderit, sigurisht do ta kompensojmë ne me diskutimet në studiot tonë. Po, Jaho, okay. Tjetë drejtë, provozoj që këtu në Shkup të fillojmë, Sefer, kemi nisur bashkë këtu në servisin publik. Është interesant se ju ligjeroni para brezave të ri, tani si thua që jetojmë atë revolucionin kibernetik të informatave dhe njëri duke qenë i bombarduar është shumë e vështirë të selektojmë. Ju si pedagog ndoshta i mësoni si thua brezat e ri se si të krijojnë qasje kritike, çfarë është paresore se thua në këtë edukimin që duhet bërë edukimin mediatik, po themi, sepse vërtet ne kemi nevoj her pasere, debatojmë në këtë temë, them, do shë e dyta, e treta, ose e katra herë që debatojmë në Pa Kufi, edhe bëhet një debat shumë atraktiv, duke pas parasysh faktin që janë 3-4 qendra që e debatojmë këtë, do më thënë 3-4 zëra nga Tirana, nga Prishtina, urdhë. Natyrisht se çështja e edukimit mediatik dhe në përgjithësi çështja e dekonstruktimit të manipulimeve të shumta të cilat bëhen në media, kryesisht në sferën online, në rrjetet sociale, është një temë globale. Pra, kjo është temë me cilën përballen edhe shtetet më të fuqishme, është qasje e re tek ne
pra në hapsirat shqiptare, konkretisht flasë për Republikën e Macedonisë së Veriut, për asë rajoni nuk është më larka, po nuk është më i avansuar në këtë drejtim, për shkak se shtetet tjera, si për shumë shtetet Skandinave, Holanda, shtetet e bashkuarat e Amerikës, kështu me radhë, shumë më herët e kanë nisur procesin e vlerësimit analitik dhe kritik të porosive mediatike. Ne jetojmë në një botë kur jemi pra çdo ditë të vërshuar nga mijëra, nga miliona informacione të cilat na vinë përmes medjave të ndryshme, të cilat na vinë përmes medjave tradicionale, por na vinë edhe përmes medjave online dhe shpesh herë na vinë përmes medjave pa adresë, na vinë përmes medjave të cilat nuk e bëjnë të ditur identitetin e tyre. Dhe duke jetuar në këtë kontekst, pra shoqëror, politik, mediatik, pra krejtësisht të ri, jo shumë i njohur ta zëm për vitet që i përmende, kur kemi filluar këtu tek ne në servisin radiodifuziv publik, kur ekziston vetëm disa media. Sot, realisht, ne kemi një numër, kemi shumësi medjash, por fatkecisht niveli i informimit nuk është në aspektin cilësor ai që do të dëshironim. Pse? Për shkak se bashkë me zhvillimin e pluralizmit mediatik, pra numrit të madh të medjave tradicionale, por edhe ato të reja, të cilat sot edhe më nuk mund quhen edhe shumë të reja, për shkak se edhe ato bëhen tradicionale, edhe ato janë pjesë e përditshmërisë son. Ne jemi në kontakt të përditshëm me këto media, dhe kur kemi parasysh pra në këtë fakt, ne duhet themi që sot marrim shumë informacione të cilat janë të paverifikuara, janë të pavërtetuara, janë gënjeshtra, janë spekulime, janë gjysmë të vërteta. Përkatësisht kemi informacione të cilat kanë qëllim parësor të manipulojnë apo të mashtrojnë publikun, por gjithashtu kemi edhe informacione të cilat janë rezultat i punës së dobët gazetareske, i gabimeve gazetareske, editoriale, ndonjëherë në shumë të në rasteve edhe pa ndonjë qëllim të caktuar. Dhe gjithashtu, ne sot ballafaqohemi edhe me faktin që kemi informacione të cilat janë të dëmshme. Sot plasohen shumë informacione të cilat kanë të bëjnë me jetën private të njerëzve, por këto informacione nuk është se kanë interes publik. Pra, ne që kemi jetuar dhe kemi punuar edhe në sistemin, ta them, kushtimisht tradicional, mediatik dhe po veprojmë edhe në kuadër të këtij sistemi të ri, duhet themi që ballafaqohemi me një realitet krejtësisht të ri. Dhe ky realitet i ri, i cili po na dëshmon se një informat apo një dezinformat apo një informat e cila nuk është e konfirmuar shpërndahet 6 herë më shumë se sa lajmi i cili është i vërtetuar, i cili bazohet tek burimet adekuate dhe i cili i plotson të gjitha kriteret e nevojshme profesionale dhe normat etike. Dhe kur jemi pra në këtë nivel të informimit dhe fatkeqësisht edhe të dezinformimit, të cilit fatkeqësisht i shërbejnë edhe një pjesë e gazetarve, një pjesë e kolegëve, ndonjëherë për arsye komerciale, për arsye të klikimeve, për arsye të përfitimeve e kështu me radhë, është shumë e domosdoshme që të ketë edukim të brezave kryesisht të rinj, por edhe grupeve të ndryshme sociale, pra edukim të nxënësve, edukim të studentëve, edukim të, siç thash, grupeve të ndryshme, moshave të ndryshme, shtresave të ndryshme sociale, që gjithçka që shohin në media të mos e besojnë a priori, për shkak se, siç thash, ne sot jetojmë në një sistem mediatik i cili
fatkeqësisht ofron shpesh shumë informata apo ofron shumë dezinformata dhe qëllimi parësor i qendrave të ndryshme, i medjave të ndryshme, të lidhura me qendrat të ndryshme, politike të biznesit ose qendrat të tjera është manipulimi. Ne kemi për detyrë, edhe si komunitet mediatik, edhe si njerës të cilët merimi me mediat në format të ndryshme, qoftë në aspektin profesional si gazetar, apo qoftë në aspektin e ekspertizës të bëjmë të vihemi si një lloj mburoj ndaj këtyre manipulimeve. Nuk e di sa arrim ta bëjmë këtë për faktin që si thua se ne ballafaqohemi me zhvlerësim të vlerave, mos pasjen e vlerave, domethënë sistemi i vlerave po dështon në jo vetëm Maqedoni, nëse kemi parasysh faktin që shkolla e Frankfurtit në Vjenë si thua me një nocion shumë interesant thotë do më thënë ka parasysh që gjithë diplomojnë por analfabetizëm funksional i quan për shkak se ne po dështojmë në të mision për të edukuar brezat e rinj. Për faktin që shkolla e gazetarisë po e zëm duhet të ketë sociologji, filozofi, ku duhet mësohet etika, ku gazetarët që duhet i përmban si thua edhe qoftë edhe vetë rregullimit, vetë ketë një përmbajtje, të ketë jo të them nat cenzurën vetë cenzurimi, sepse kjo është e dëmshme, sa arrini ju realisht si institucion që ta bëni atë mision që e kemi, domethënë ta arrim të krijojmë një vetdi e tillë kritike te breza që vijnë që din ishte edhe pyetja e parë, domethënë prapë përsëris që të arrin domethënë që të ballafaqohen me këtë sfida reale, që mbase sepse edhe shkenca nuk ka fund, edhe metodologjia e mediumeve gjithnjë si thua sofistikohet, sa mund të arrin ato që detektojnë problemet, ballafaqohen me problemet cilat na dalin përpara. Çështja e edukimit mediatik, pra para si gjithash është nevojë e domosdoshme e kohës. Jo vetëm për studentët e gazetarisë, jo vetëm për studentët e komunikimit apo ndonjë marrëdhënieve me publikun apo ndonjë fushë tjetër cilat do qoftë ajo që është komplementar apo është e ngjashme me fushën bazike atë të gazetarisë. Edukimi mediatik është fushë në cilën duhet përfshihen të gjithë. Edhe gazetarët, edhe redaktorët, edhe pronarët e medjave, natyrisht jo ata në mënyrë të drejt për drejt, por përmes pjesëmarrjes së tyre në këshillin e etikës, përmes personave që i delegojnë e kështu me radhë. Pra, kemi të bëjmë me një fushë veprim të gjerë, shoqëror dhe një ndërmarrësi të shumë faktorëve. Natyrisht se arsimi fillor, por edhe arsimi parashkollor, ngelet baza për ku duhet ne të kryojmë kuadro apo të kryojmë njerës të cilët do t'jenë të përgjithshëm dhe natyrisht do t'kenë atë që e thatë vetdije të lartë për atë se çfarë është interes publik dhe çfarë është ajo që e dalon informacionin nga dezinformacioni. Pra, e dalon lajmin nga e pa vërteta, e dalon faktin nga mendimi apo nga komenti, sepse ne shpesh shohim edhe në media të tushme që gazetarët edhe kur raportojnë, komentojnë, edhe kur informojnë nga ngjarjet e ndryshme, shprehin qëndrimet e tyre, kështu me radhë. Ne kemi për detyrë pra që të nisim edukimin mediatik që nga arsimi fillor, natyrisht jo si do të ishte mirë, do të ishte shumë e domosdoshme, si lëndë e veçantë, pra si lëndë e detyrueshme, megjithatë edhe modeli që është zgjedhur në Republikën e Maqedonisë së Veriut që të jetë një lëndë e cila do të jetë zgjedhore, pra ku të cilin nxënësit do të mund ta zgjedhin që nga klasa e 5 deri në klasën e 9, pra duke përfshirë njësi të ndryshme, leksione të ndryshme,
pra duke përfshirë njësi të ndryshme mësimore, që kanë të bëjnë me çështje të ndryshme që ndërlidhen me gazetarin, që ndërlidhen me raportet e medias të politikës, stereotipizimin, gjuhën e urrejtjes, e cila është jashtëzakonisht e pranishme në hapsiren ton mediatike për shkak të rrethanave, për shkak të konteksteve të ndryshme, ndër etnike, ndër religjioze, kështu me radhë. Po, për të bërë më dinamike, si tu është propozoj, falinderit, Sefer, për gjithë këto sqarimet të detyrueshme. Vërtet, ne për base nuk është përvojë gjatë kjo që në për shkollat fillore dhe të mesme është futur, si tu është, në përmjet edukimit qytetar, në përmjet gjuhës letërsis Shqipa, më duket, është futur, por është zgjedhor dhe kjo është mirë, sepse realisht ne nuk duam që të imponohemi, ne thjesht duhet që njerëzve të ofrojmë si zgjidhje, që ata të marrin atë që duan, atë që ka nevojë, sepse si thua shtrohet si detyrë paresore që ne dëdim të zgjedhim ajo që është rreshme, ajo që është lajma që dalon lajmi informacioni, që është në faktja që potencove shumë mirë. Djaho? Po, vazhdojmë diskutimin këtu në studion e Radio Tiranës me profesor Zylufthar Bregun. Do ta vijojmë argumentin tuaj dhe të ftuarit tuaj me Medali, me Zoti Tahiri. Edhe unë do ta pyes fillimisht profesor Bregun për natyrisht për edukimin mediatik, çfarë vendi zë në fakultetin e gazetarisë, çfarë është kjo disiplinë e re, pra çfarë kërkon të përmbush dhe sa është e nevojshme? Natyrisht është e nevojshme, sikur mos ishte nuk do të ishte lënd tashmë, por mbaj mend që dikur nuk kemi patur profesor kështu edukim mediatik dhe si duket e lini në perceptimin ton atë si çfarë perceptonim ne nga mediat, nga këto realitetet e atyre mediave atë sa ishin në një kohë caktuar. Të falenderoj, ja, nuk mendoj që na e lini ne ta perceptonim. Koncepti i edukimit për kohën më lërta shpjegoj. Koncepti i edukimit mediatik ka lindur një kontekst të caktuar. Cili është ky kontekst? Konteksti është revolucionarizimi teknologjik. Pra, media ka pësuar një revolucion teknologjik. Çdo të thotë revolucion teknologjik do të thotë që ky revolucion një lloj siç ja hoqi Perëndis zjarrin dhe ja dha qytetarit. Po. Edhe ky revolucion teknologjik ja hoqi monopolin e informacionit gazetarit dhe ja dha qytetarit. Pra tani, siç ju e keni dëgjuar, siç të gjithë e kanë dëgjuar, çdo qytetar mund të jetë një gazetar. Po. Ka një celular. Po. Mund të bëj video, Galerijet sociale. Në rastin kur kemi të bëjmë me një media tradicionale, media tradicionale kishte një ndërtim hierarkik që do të thotë një kontroll. Ishte gazetari, pastaj shefi redaksisë, pastaj zëvendës kryeredaktori, pastaj kryeredaktori, të gjitha këto ishin alka kontrolli. Kontrolli dhe hierarkik. Tani ne jemi në një rrafsh horizontal ku të gjithë flasin, të gjithë konsumojnë. Pra të gjithë prodhojmë dhe të gjithë konsumojmë. Atër, si të dalohemi, ja, kush janë gazetarët? Me qënë se... Kush janë lajmet dhe cilat nuk janë lajmet? Me qënë se të gjithë jemi prodhuse dhe të gjithë konsumatorë dhe nuk kemi ato strukturat filtruse, kontroluse të standarteve profesionale të gazetarisë, sociologët e komunikimit kanë parë të nevojshëm që edukimi mediatik tani duhet të filloj duke pasur në konsiderat audiencën. Pra ne kur flasim për edukim mediatik, nuk flasim për gazetarët. Gazetarët nuk kanë nevojë për edukim mediatik. Gazetarët që në momentin që quhen gazetar e kanë brenda tyre konceptin e edukimit mediatik. Ne flasim për konceptin e edukimit mediatik duke marrë në konsiderat audiencën. Çdo të thotë, do të thotë që audiencën ne duhet ta mësojmë, t'i japim disa parametra se si ajo të navigojë, se si ajo e thon ndryshe, se si ajo të udhtojë në oqeanin e informacionit pa u mbytur. Okej, okay, po lënda e edukimit mediatik. Lënda e edukimit mediatik nuk është në fakultetin e gazetarisë. Nuk është dhe nuk duhet të jetë. Nuk duhet të jetë kurrikul? Jo, dhe nuk duhet të jetë.
lënda e edukimit mediatik duhet të jetë ashtu siç e tha profesori nga Maqedonia, duhet të jetë në një arsim nëntëvjeçar. Është një lloj si edukimi qytetar. Kështu që po medali kishit... para universitare është edhe në Maqedoni. Para universitare. Para universitare. Okej. Okay. Gazetari nuk ka nevojë të bëjë edukim mediatik. Gazetari më së shumti është i edukuar. Duhet, duhet të mësohet se si mos bëj fake. Po jo se si duhet të dalloj. Po mos bëj të dalloj. Po të dalloj patjetër, përderisa themi. Kështu që koncepti i edukimit mediatik është një koncept i lidhur tërësisht me audiencë, nuk është i lidhur me gazetarët. Sigurisht që fakultetet e gazetarisë, departamentet e gazetarisë duhet të para duhet të formojnë ekspert mediatik që ta japin lëndën e edukimit mediatik. Në për shkollat e në shkollat në veçare shkollat e mesme siç e kanë përvoja të ndryshme të vendeve të ndryshme në të cilën edukimi mediatik është një shqetësim sepse ne na ndjek informacionin nga pas. Ne rrim tani dhe ndërkohë ne na vin notification, pra na vjen informacion nga burime të panumërta, një pjesë e cilave bëjnë fake nga padia, një pjesë bëjnë fake nga qëllime kriminale, një pjesë bëjnë fake nga motive biznesi etj etj. Por nuk ka lidhje koncepti i edukimit mediatik me gazetarët. Atëherë si mund dhe duhet të mbrohemi nga një mundësi manipulimi dhe dezinformimi? Së pari, me që jemi mjedis gazetarësh, ne duhet të ruajm median tradicionale nga penetrimi i fake newsit. Se kjo është rreziku më i madh. Kur media tradicionale bën pjesë të saj, bën pjesë të agendës saj fake news. Pra, kjo është dhe një audiencë që e merr fake news-in nga media tradicionale është e prirur ta besojë, sepse e merr nga televizioni, e merr nga radio. Po, në media tradicionale besohet më tepër. Besohet më tepër. Pra, kjo është nëse mediat tradicionale gabojnë, bravo, e marrin fake news-in të lajmin të pa konfirmuar, pa verifikuar. Kjo është vigjilenca e parë e gazetarëve. Të ruajnë habitatin e tyre, të ruajnë median tradicionale nga penetrimi i fake news. Pastaj nëse do futemi në shkurtimisht mund të them disa teknika. Një nga teknikat që audienca duhet të mbrohet nga fake news është të shojë median e cila e ka publikuar lajmin. Mirë po, çfarë ndodh kjo? Në qoftë se ju e keni vënë edhe me siguri e keni vënë ndjes, ne mund të gjejmë një media, një web që thot radiotirana.al. Pra, është pak e vështirë të ruash, sepse ajo mban rrënjën që është Radio Tirana, po, i shton një gjë dhe audienca e ka pak të vështirë, mendon që është Radio Tirana. Po. Në fakt nuk është Radio Tirana, po është një pra ata që prodhojnë fake kujdesen që të përdorin logot kredibile të besueshme edhe logove të besueshme tu shtojnë një gjë në fund sa për të qenë korrekt që ju të mos e çoni në gjyq. Edhe thotë jo, unë nuk jam Radio Tirana, unë jam Radio Tirana.al. .al. Kështu që e para të shohim burimin. E dyta të shohim nëse lajmi është pra jo burimin, median e para ishte të shohin media, e dyta të shohin burimin, nëse ka një burim zyrtar apo është një burim off, pra një burim i pa identifikueshëm etj etj. Pra ka disa teknika, po u futëm në këto teknikalitete. Mirë, po si ta edukojmë popullin? Ne ta edukojmë popullin duke futur këto fake. Ne ta edukojmë popullin duke futur një lënd, siç është edukimi qytetar. Një modul, një lëndë në arsimin nëntëvjeçar, në arsimin e mesëm, dhe për këtë politikanët, po themi ata që janë specialistë fushës, janë brapa. Departamenti i gazetarisë ka bërë një broshurë, ja ka propozuar ministres së arsimit zonjës Lindita Nikolli kur ishte, e cila tani është kryetare e kuvendit, dhe ajo e mori me shumë optimizëm, por ka ngelur gjërat, siç ne i lëm gjërat të ngelin diku. Pra kjo është ajo që duhet ta edukojmë neve popullin ose audiencën, se populli është një koncept kështu politik. E përdorim pak kështu. Po, audiencën se si të me përgdhëli ushqehet shëndetshëm. Faleminderit profesor Bregu.
Ja, po, falenderit ty. Mehmet Ali. Shumë vlerësime të bukura, domethënë aktuale janë. Ne në fakt ballafaqohemi si thosh çdo ditë me këto fake news edhe ndonjëherë edhe ne gazetarët shtrojmë dilemën, është i vërtet ky fakt apo duhet edhe pak hulumtim shtesë? Mirë vete? Po. Po, koleg, do të vazhdojmë bisedën këtu, dëgjuam me vëmendje çfarë u tha në studio tuaja nga mysafirët që keni ftuar sot dhe nga ju, koleg të nderuar, do të vazhdojmë bisedën. Profesoresh, do të nisesha te edukimi medial, me që veç u tha, çfarë u tha në të dy studiot. Kush kemi më shumë nevojë për këtë edukim medial? Audienca apo vetë ne që e quajmë vetin profesionistë të gazetarisë? Unë mendoj që koncepti i edukimit medial përfshin shumë se sa vetëm nocionin si të tillë. Termi në gjuhën angleze nën kupton nëse përkthejmë në mënyrë të drejtë për drejtë alfabetizimin për mediat, që nën kupton ato se çka bojmë ne me mediat dhe çfarë mediat bojnë me neve. Që nuk kupton që është një koncept shumë i gjerë, dhe unë mendoj që është i nevojshëm për të gjithë ne. Fillimisht, desha t'ju japë kështu një përshkrim për situatën në të cilën ndodhemi në Kosovë. Ne si departamenti gazetaris, departament më i vjetër në Universitetin e Prishtinës, po edhe në Kosovë, sa i përket gazetaris, e kemi lëndën edukimit medial të pjesë të kurikulës fakultetit që nga viti 2010. Është obligative? Është obligative, mirë po ne kemi synuar si departament që ta ngrisim zëren edhe ta bëjmë edukimin medial pjesë të kurikulës shkollore, sepse kemi pasi shumë të nevojshme. Shumë vende perëndimore, jo gjithkund ka emërtimin e njëjtë. Për shembull në Austri njihet si pedagogji e mediave. Mm-hmm. Mirë po, gjitha universitetet që ofrojnë gazetari, shkenca e komunikimit e kanë lëndën e edukimit medial. Edhe ne kemi pa më së miri që nga pandemia e këndej se sa e rëndësishme është kjo lëndë. Edhe unë nuk besoj, nuk isha pajtu me mendimet e dy profesorve të nderuar se çështjen e edukimit medial do të mund të ambulon të një lëndë si që është edukata qytetare. Sepse shembujt që janë dhënë në botë, për shembull në Francë, ju lutem kohën tonë me respekt. Në Francë që nga rasti i Charlie Hebdo's, i sulmit ndaj gazetës satirike, edukimi medial është bë pjesë e kurrikulës parafillore, do më thonë që nga kopshtet fëmijëve ju është ofruar një lloj edukimi sa i përket medjave. Edhe në një konference pa ta pyet një profesoresh të Universitetit të Sorbonës, u më interesonte shumë pse për shembull që nga kopshtet, sepse tha ajo që është shumë e rëndësishme që ne të mësojmë fëmijën tonë të dallojnë pikrisht mes profesionit të gazetarit dhe atyre të cilët bëjnë gazetari qytetare, atë që e përmeni profesori Bregu, që sot mundësia e zhvillimit, evolimit teknologjik na ka ofru neve mundësin që se cili prej nash të bëjmë gazetari. Mirë po, gazetaria cila bëjt sot, gazetaria qytetare nuk ka lënë në për filtrat e njëjt, etik dhe profesional në për të cilët ka kalu dhe ka lënë gazetaria tradicionale. Edhe natyrisht që kjo është më së nevojshme. Desha t'ju tregoj që nga viti 2019 ne si departament kemi fillu një pilot projekt me UNESCO-n. UNESCO ka një strategji e cila quhet Media and Information Literacy, do me thonë edukimi medial për informacionin edhe mediat, edhe ne së bashku me zbashkun, me organizatën e arsimit, kemi trajnuar deri tani diku rreth 3500 mësimdhënës, sa i përket kësaj lënde. Të niveleve të ndryshme? Të degëve të ndryshme. Këta profesor, këta mësus, kanë propozu si lëndë zgjedhore në disa shkolla, edhe tani në Kosovë, lënda edukimit medial është lëndë zgjedhore.
Mirë po, unë mendoj që është nevoj e jashtëzakonshme kohës që kjo lëndë të jetë lëndë obligative, si për arsimin fillor, ashtu edhe për atë të mesëm. Po ashtu këtë vit planifikojmë ne çdo herë në kuadër të javës botërore për edukimin medial, organizojmë aktivitete të ndryshme në universitet me student, po këtë vit do të organizojmë së bashku me Universitetin Aristoteles në Selanik, do të organizojmë një konferencë ku do të flasim për rëndësinë e edukimit medial. Diçka tjetër që deshta të them këtu është që u përmend këtu rëndësia e rujtjes gazetarisë tradicionale apo mediave tradicionale nga ky efekti çrregullimit informativ. Po desha t'ju pyes për këtë, apo e rrezikon gazetarinë tradicionale dhe media tradicionale ky efekti i audiencës së gjerçasja e secilit që ka mundësi për të shpërndarë edhe fake news, edhe për të bërë dezinformata të ndryshme, edhe për të dhënë mendime të ndryshme, komente, apo e rrezikon gazetarinë po, Mirfield? Po padyshim që e rrezikon, mirë po ne duhemi të kemi mekanizma mbrojtës vetë rregulluese i përket kësaj që sepse sot media tradicionale, për shembull në gjitha televizionet, radiot, kemi për shembull statuse të rrjeteve sociale të politikanëve të ndryshme që bën burim e informacionit për gazetarët. Në të shumtën e rasteve madje. E cila nuk ka ekzistuar në të kaluarën, pra ndaj po them që bile qysh thot një studius brazilian, thot që edukimi medial duhet të shihet si lifelong learning, do me thonë si edukim i tërjetësor, që nënkupton që ne duhemi në baza ditore të jemi të gatshëm të marim informata dhe të përditësohemi me atë se që ka ndodhë rreth medjave, sepse si që thash në fillim, nuk e nënkupton vetëm aspektin se çfarë ne bëjmë me mediat, po çfarë edhe ato bëjnë me ne edhe anasjelltas. Dikur profesoresh për informacionet së paku për institucionet, për veprimet institucionale, merrnim komunikata zyrtare dhe ne si media ishim shumë të sigurt, ose i kontaktonim direkt dhe ishim shumë të sigurt në burimin e informacionit. Raset e trajtimit të temave të ndryshme janë çështje tjetër pastaj. Sot sikur e that, gjithçka publikohet në mediat sociale dhe pastaj ato kthehen në informacion. Por marr parasysh interesin e madh për të mediave, duke pasur parasysh edhe mënyrën e financimit të tyre për klikime, a duke se shumë herë po mbulohen faqet e medjave të ndryshme, svaku për ato që janë po flas për radio dhe për televizionin që mbase janë pak më stabile, po për media tjera që i përsjellin përmes smartphone-ve, që po i mbulojnë këto informacione jo vetëm dezinformata të ndryshme, po edhe informacione të tilla pa vlera, me që ndonjëherë po përhapin një energji negative tek opinionin, vend se të ketë një edukim, po ndodhe kundërta. Po, fillimisht kjo gara e klikushmërisë, gara e shpejtësisë, arritjes së informacionit si i pari, e bën që mediat të i kalojnë ato aspektet etike profesionale. Natyrisht që përgjegjësia u cek edhe më herën nga parafolësit e mi që përgjegjësia nuk duhet ju vihet vetëm medjave. Përgjegjësi jemi edhe ne si publik, po janë edhe pronar të medjave, qofshin publik ose privat. Sot ne kemi mundësin që kemi një shumë lojshmëri të medjave, mirë po dhe grupet të caktuara të interesit të cilat orientojnë mediat të ndryshme, edhe ato mandej edhe orientojnë rrjedhën e informacionit, edhe natyrisht që kjo bëhet ende më rrezikshme kur nuk kemi mbikëqyrje, nuk kemi kontroll. Arsyeja pse media tradicionale janë ende në një situatë më të mirë, kisha me thonë, është për shkak të mbikëqyrjes, për shembull tek ne mbikëqyrën nga Komisioni i Pavarur i Mediave, i kemi edhe mediat e shkruara të cilat tani më janë online, të cilat menaxhohen nga një
një trup mbikëqyrë nga një trup vetë rregullues që është KMSHK-ja, Këshilli i Mediave të Shkruara, dhe kemi një numër të madh të mediave online, portaleve të cilat nuk kanë asnjë mbikëqyrje dhe të cilat janë shumë të rrezikshme sa i përket këtij fluksit informativ dhe aspektit etik dhe profesional që ato e ofrojnë tek publiku. A konsideroni që akoma jemi, vetëm një pyetje dhe po kalojmë te ju. A konsideroni që akoma jemi në fazën e tranzitit të në vendin e tranzicionit dhe të tranzicionit? Po, tranzicioni është proces dhe unë nuk isha mujt me definu si diçka kur hynë dhe përfundon. Do të thonë një halk e këti zingjiri e fillon halkën tjetër e zingjiri tjetër. Unë mendoj që ne jemi në një pozitë të mirë, shiku prej ku kemi gjeneru, do të thonë ne si vende kemi pas një sistem monomedial gjatë kohës së komunizmit. Në pozitë të mirë në kuptimin e lirisë së shprehjes, së medjave demokratike. Për shkak se ne kemi trashëguar një sistem monomedial dhe mas luftës në Kosovë kemi arritur të krijojmë një sistem plural i cili e ka mundësuar edhe demokraci në këtë vend. Dhe përkundër rangimeve botërore që ende nuk janë të kënaqshme sa i përket çështjes së lirisë së shprehjes, unë mund të them me plot përgjegjësi që ne në këto 23 vite kemi bë përparim. Mirë po, a do të arrim ta menaxhojmë dhe ta mbajmë këtë çështje në vijë? Nuk po duket që të jetë, sidomos në kohën e fundit ku kemi kogja shumë prej presion prej politikës, për shembull, edhe ka shumë gjuhë rrejtje ndaj gazetarëve dhe ndaj medjave, edhe kjo Zaja, është një problematikë. Do të rrumbullëksoj me një pyetje këndaj. Është zgjedhore edukimi mediatik apo është obligative, sepse këtu është poenta? Edukimi... Unë thash jo profesori se okay. Në Maqedoni është zgjedhore. Jo, në fakultet, në fakultetin tonë të gazetarisë, edukimi medial është lëndë obligative, ndërsa në shkolla fillorëve të mesme është lëndë zgjedhore. Mirë po, në thashë që ne si departament kemi synuar që ta ngrisim zërin edhe ta bindim Ministrinë e Arsimit, po dhe aktër tjerë që ta bëjnë edukimin medial pjesë obligative të kurikulës shkollore. Por shkak se po jetojmë në një kohë kur kanë çasje të gjitha moshat dhe shohim që për shembull jo vetëm fëmijët të cilët janë që nga moshat e hershme, për mua gjithmonë ka qenë shqetësuese kjo çështja që ne i harrojmë sidomos të vjetrit, do të thonë gjeneratat e vjetra, të cilat edhe ata janë konsumues të mediave. E ne këtu në Kosovë kemi ende një numër të madh të njerëzve analfabet për shkak të historisë që kemi pas, ku njerëzit kanë pas të drejtën në shkollimit në gjuhën amtare, edhe kemi një numër shumë të madh sidomos të grave të cilat janë analfabete. E ne nuk duhet t'i abstrahojmë këtë pjesë të publikut, sepse media duhet t'a kenë një rol qënësor në këtë aspektin e edukimit të masave. Për shembull, një emision i tillë i kontribon shumë diskursit dhe njohurive të publikut sa i përket edukimit medial. Faleminderit shumë profesorisht, do të kemi rastin të flasim përsëri në pjesën tjetër. Nuk e di sepse keni marrë shumë minuta tani mirëvete si do të vjerë radha të shohim. Nuk e besoj që kemi marrë më shumë kohë se ju, por kështu i duket juve. Un kam përshtypjen se dy fishin e kohës. Na pyet neve, pastaj tregojmë. Profesor, ne nuk i, si thuash, nuk e quam deri në fund në Maqedoni, është obligative apo zgjedhore kjo çështje e edukimit mediatik? Po, pikërisht për atë ndërhyra kur zonja Hoxhaj tha që ne thamë që nuk duhet të jetë unë dhe kolegu Bregu, unë thash që edukimi mediatik është pjesë e sistemit arsimor edhe atë me pranimin e Ministrisë së Arsimit, domethënë të konceptit nga
organizatat jo qeveritare, institutet e ndryshme të medias, faktor të ndryshëm e kështu me radh, të cilët kanë propozuar dhe Ministria e Arsimit e ka miratuar vendimin që edukimi mediatik të jetë lëndë zgjedhore në shkollimin fillor dhe të mesëm. Lënda e edukimit mediatik gjithashtu është lëndë zgjedhore edhe në universitetet publike dhe private, madje ka pasur një debat të hapur se a duhet tjetë në universitete apo jo, është parë nevoja e domosdoshme që universitetet përkatësisht fakultetet e komunikimit dhe fakultetet e gazetarisë ta përfshin lëndën e edukimit mediatik si zgjedhore. Kjo për arsyen vetme se sot ne kemi gazetar profesionist në media tradicionale, por fatkesisht kemi edhe të vetë quajtur gazetar apo njerës të cilët punojnë në gazetari, punojnë në mediat online dhe nuk e njohin as pak gazetarin në aspektin e njohjes standardeve profesionale dhe normave etike që kanë të bëjnë me saktësinë, me verifikimin, që kanë të bëjnë me të drejtën e privatësisë, kështu me radhë ku ne ballafaqohemi sot me shkelje të privatësisë, ballafaqohemi me shkelje të drejtave të njeriut, ballafaqohemi me diskriminim, ballafaqohemi me gjuhë të urrejtjes mbi baza etnike, fetare, shpesh edhe bazat e tjera religjioze e kështu me radhë dhe duke jetuar në këtë realitet është e domosdoshme që edhe gazetarët pra të kenë parasysh që duhet jenë të vëmendshëm se çfarë shpërndajnë si informacion në mediat e tyre, sepse është e vërtet që ne që kemi punuar në mediat tradicionale, për shembull ka qenë detyrë, ka qenë përgjegjësi, ka qenë në një farë mënyre detyrim moral dhe profesional, por mbi të gjitha edhe çështje e integritetit profesional dhe dinjitetit njerëzor që lajmi para se të publikohet të verifikohet. Sot ka shumë fatkeqësisht po ripërsëris njerëz të cilët pa hamendje postojnë ose ripostojnë ose ripublikojnë statuset të cilat supozohet se janë të njerëzve të caktuar dhe shpesh pastaj përdëftohet ose verifikohet se mund të kenë qenë profile falso në Facebook e kështu me radhë. Prandaj, them që gazetarët gjithashtu duhet të kenë në një farë mënyre atë njohurin e nevojshme për atë se çfarë është lajm dhe çfarë duhet bëjnë për të verifikuar lajmin edhe në sferën online. Gjithashtu është e nevojshme që edhe redaksit, sepse siç thash, do të ishte shumë mirë kur të gjithë gazetarët do ta bënin punën e tyre me nder dhe kur edhe burimet, autoritetet, institucionet e ndryshme nuk do të tentonin të manipulojnë. Por kjo nuk ndodh. Manipulimi vjen nga qendra të ndryshme politike e kështu me radhë dhe mediat shpesh shihen si mënyrë apo shihen si një lloj platforme për të plasuar edhe propagandë politike dhe prandaj është rëndësishme që krahas gazetarve që të jenë të ndërgjegjshëm, të përgjegjshëm, të ndershëm në punën e tyre, pra të jenë etik dhe profesional, që të ketë edhe redaksi të veçanta për verifikimin e fakteve apo për verifikimin e informacioneve. Kur do të ndodh kjo, pra që mediat kenë sa më pak të ashtu quajtura lajme treme, që është term politik, sepse shpesh edhe ky term keq përdoret, ju e dini Trumpi si e ka keq përdorur kështu me radhë, ku çdo i dyti mund të thotë për ndonjë lajm edhe kur është i vërtetë se është lajm i rrem. Prandaj ne duhet insistojmë në atë që të bëjmë një lloj distinksioni midis asaj që është informacion dhe asaj që është dezinformacion. Unë them që media ka një rol të rëndësishëm në këtë proces,
krahas publikut, krahas faktit që sot edhe gazetaria qytetare është mjaft e zhvilluar, por mendoj që nëse nxënësit, studentët, edhe grupet tjera, pse jo, edhe pensionistët e kështu me radhë, do të jenë më të vëmendshëm se çfarë receptojnë nga mediat, mendoj që niveli i manipulimit do të bie. Natyrisht që kjo është një betejë, është një luftë e përhershme, është një luftë e përditshme të cilën duhet ta zhvillojmë të gjithë, sepse ne në Ballkan krahas faktit që ballafaqohemi me propagandë politike, shpesh kemi edhe propagandë llojeve të ndryshme dhe duhet të jemi të vëmendshëm edhe për këto lloje të ndryshme të propagandave. Po, sepse është e vështirë me ligj të, si thuash, që të rregullosh të ndalësh të paktën këto abuzime që bën me informacione. Unë shpesh herë citoj, them 3-4 herë që kemi mbajt deban lidhje me mediat, them duhet ekzistoj një nen, duhet ekzistoj ai nen që thot media jeni të lira. Dhe pikërisht këtu fillon abuzimi, domethënë që me çarqe të caktuara në emrin e mediumit posa dal, bile kanë përshtypjes edhe qeveria që paguan para zgjedhjeve, nuk është informuar, nuk mund të bëjë si thua atë dallimin. A mund të ekzistojë një paradigmë që do t'i determinoj, që do të krijoj si thua rregulla të caktuara, loje që ti përmbahen ose të paktën ato mediume që abuzojnë her pas here që të si thua mos ekzistojnë ose të paktën të gjobohen. Kemi në disa, ne kur flasim për edukimin mediatik, kemi parasysh që edhe zgjedhore, kur ose vinë si përvojë e huaj, shtetet më zhvilluar, unë kam qenë student, do më thënë që lëndë e res, historia gojore, diçka, i fusën në këto tradicionale, lëndët tradicionale, dhe nuk është se kanë njehon, me gjithat ne duhet jemi të pregaditur edhe për gjërat e reja, sepse teknologjia, tash i flasim për inteligjencën artificiale, ma heret flitim për nanoteknologji, që përdorej në mjekësi, po dhe në media, do me thënë që janë nocione që mbase ndonjëherë në njerëzit kanë frikë nga ajo që është risi. Dhe tashmë në një botë, si thuash, ku kemi lënë të reja, ku kemi edhe edukimi mediatik, bën pjesë të ajo, dhe ne kur nuk mund të kuptojmë, si thuash, deri në fund, është e arsyeshme, sepse deri vonë kohë ne kishim para disa javësh, një kolege jem, një libër, një broshur, si thuash, ose që është përkthyer shqip pikërisht nga kjo fush, flas për profesorin Demush Bajrami, që ka bërë punën e tij. Ai është fjalori i edukimit mediatik, jam njëri nga autorët, po fatkeqësisht për shkak të kohës mund ta themi si ide që edhe Tirana për shembull në bashkëpunim me Prishtinën, natyrisht edhe me Shkupin, mund të përgatisin një fjalor i cili do të jetë i kontekstualizuar për hapësirën shqiptare, do të përmbaj termat që janë më të përdorshëm në hapësirën shqiptare, sepse ky fjalor është përgatitur nga 15 autor dhe redaktor të ndryshëm, ekspert të fushës, kështu me radh, duke marrë parasysh sistemin mediatik të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Për të lënë hapësirën në Tiranës dhe Prishtinës, do të them vetëm një fjali. Fakti që mediat online këtu tek ne nuk janë të rregulluara me ligj, pra nuk bëjnë pjesë në ligjet për mediat audiovizuale, nuk nënkupton dhe ky është keq kuptimi që bëhet edhe nga politika, natyrisht për qëllime të caktuara, propagandistike e kështu me radh, që liria e shprehjes nuk mund të funksionoj, pra nuk mund të kemi ne liri të medias pa pasur përgjegjësi profesionale dhe etike. Dhe çfarë bën politika duke e keq përdorur këtë fakt, pra që mediat online nuk janë të rregulluara, ajo i trajton njësoj edhe mediat online të cilat i plotësojnë kriteret profesionale që kanë të bëjnë me identitetin e tyre, me faktin që deklarojnë pronsin,
e deklarojnë redaksin, i deklarojnë themelusit, drejtusit e tyre, i deklarojnë kontaktet, i deklarojnë të dhënat financiare kështu më radh. Ato i barazojnë me media të cilat janë pa adresë dhe para zgjedhjeve ato kanë trajtim të njëjtë. Pra, është fakt që çështja e sistemit mediatik apo reformimi i sistemit mediatik nuk është vetëm detyrim i fushës, pra i profesionistëve të fushës, por është edhe nevojë e ndërhyrjes së faktorëve politik të organizatave të biznesit, sepse për shembull ne kemi shumë reklama të kompanive të fuqishme në këto media pa adresë, në media të cilat siç u tha këtu e çrregullojnë, pra krijojnë një kaos edhe më të madh informativ. Detyra dhe misioni i medias është të informojnë, jo të keq informojnë. Faleminderit, Rus. Jaho. Po vazhdojmë bisedën këtu, megjithëse pak minuta na kanë mbetur. Jau, profesor. Jau, të keni parasysh edhe për ne vetë, na jepni pak kohë pasaj. Por, pa tjetër, 5 minuta keni. 5 minuta, 5 me 5. Okay. Profesor Bregu, do të ta vjonim argumentin e Shkupit. Ju keni një eksperiencë goxha në autoritetin e medjave audiovizive dhe natyrisht tani mediat online kanë të mirën e vetë, por edhe atë rrezikshmërinë e tyre për lajmin e rrem, për fake news, për keq përdorim etj. A ka një mekanizëm rregullues ose vetë rregullues për të shmangur ose minimizuar këto çfaqje të fake news dhe të lajmeve jo të vërteta? Faleminderit, do i bie shkurt që të lë hapësirë për okay. Prishtinën. A ka një mekanizëm rregullues? Jo. Pse? Sepse autoriteti medjave audiovizive në koncept është për mediat audio dhe ato vizive. Webi nuk është as audio as vizive, por mund të jetë i konvergon të gjitha, por nuk është një media që përfshihet në ligjin për mediat audiovizive. Ka pasur disa përpjekje qeveria shqiptare për të disiplinuar tregun e medjave online. Është i vështirë, nuk ja ka dalë dot për dy arsye. Së pari sepse ka pas reakcion nga media, duke e konsideruar këtë si një akt censurues. Së dyti, edhe sikur të ishte miratuar ligji, siç ne dim, media online është një media pa adhe. Sepse ju e dini, kolegët e Shkupit e din që një nga qendrat që prapte fake news për audiencën amerikane ishte në Strug. Në pra Veles. Media, pa, Veles, media, Veles, media, pa. Media, media online është një media pa atë dhe. Meqense është një media pa atë dhe, si mund të disiplinohet nga një qeveri? A ka një mekanizëm vetë rregullues? Prapë duhet të them jo, dhe më vjen keq që jam pak ekstrem në këtë pikë. Jo, po keni drejtë. Pse nuk ka një mekanizëm vetë rregullues? Profesori, një realitetin që është edhe profesor në Universitetin e Tetovës. Faleminderit. A ka një mekanizëm vetë rregullues? Jo. Sepse ne bëjmë fjalë në një koncept vetë rregullimi bëhet fjalë kur ne flasim mes profesionistëve, mes gazetarëve. Në tregun e medjave online shumica nuk janë profesionist. Madje jo vetëm nuk janë profesionist, po janë anonim. Si mund të ketë një mekanizëm vetë rregullusi mes anonimëve? Duke e ezauruar këtë përgjigje, në qoftë se s'keni diçka tjetër, për mua është nuk po zgjatem, domethënë duhet të jem. Okej, okay, si kemi situatën këtu në Shqipëri? Me pak në Shqipëri. Fjarë. Në Shqipëri çfarë mekanizmi vetë rregullues kërkoni ju kur skandali më i fundit që penetroi edhe në median tradicionale, dikush që nuk e dim se kush është ai kush, filmon kryetarin e bashkisë në një akt seksual. Ku e kemi këtu mekanizmin kontrollues, mekanizmin vetë kontrollues? Ne ndim e kemi dëgjuar diskutimin. E asaj gjëje, sot nuk e dim se kush e ka bërë, e dim kush e ka bërë, po se dim kush e ka porositur, e dim kush e ka bërë, po se dim si e ka bërë, e dim kush e ka bërë, se dim si e ka bërë, po nuk e dim si penetrojnë median tradicionale, kështu që ne operojmë në një fushë të minuar, dhe me qënë se ne operojmë në një fushë të minuar, atëherë është detyrimi për të edukuar mediatikisht audiencën. Dhe një fjalit fundit, kur them që nuk ka lidhje me gazetarin edukimin mediatik, them kam parasysh faktin që gazetarët mund të bëjnë lëndën e edukimit mediatik në universitet
por për të kthyer në ekspert se si të edukojnë audiencën, po jo të edukojnë veten e tyre. Kjo është pasens. Faleminderit. Faleminderit profesor. Faleminderit në këtë emision. Dhe për fund, faleminderit ti, falenderoj zotin Bregu. Po, dhe për fund edhe pak pozitivitet, me që edhe jemi në fund të emisionit dhe është emisioni i fundit për këtë sezon. Po, dishta ti jam pak subjektive, kolegë edhe me profesorishën, na mungojnë shumë emisionet edukative, s'paku kështu ankohemi shpesh, mirë po ne përpiqemi të bëjmë diçka profesoresh, në këtë studie kemi trajtuar tema nga më të ndryshmet dhe shumë herë janë dhënë mendime shumë të mira nga të tri studiot, nga të tri palë duke pasur ekspertë të ndryshëm të fushave të ndryshme, nuk e di nëse na merr kush parasysh apo jo. Ju për shembull si e vlersoni një emision të tillë, jo për të na bërë qefim, po sa mund të ndikojmë ne në formë të tillë duke komunikuar kështu edhe mes veti për tema të ndryshme. Unë më thon të drejtën kur më tregut për natyrën se si bëhet lidhja dhe si tri studiot njëkohësisht lidheni për në të njëjtën kohë merr dhe shumë mirë për faktin se kjo është një emision i ndëgjuar në mbar kombëtar, po të pas parasysh numrin e madh të diasporës që kemi edhe njerëzve të cilët na dëgjojnë, besoj që është shumë e rëndësishme. E natyrisht që kjo i kontribon edukimit medial dhe shumë mirë që keni trajtu temat e ndryshme dhe ju inkurajoj që në emisionet e radhës kur filloni sezonin tjetër ti ktheheni sërish kësaj teme sepse është një prej top temave besoj të rëndësisë për garësia sepse në kohën të cilën po jetojmë, në kohën e inteligjencës artificiale dhe manipulimeve që mund të ndodhin kudo dhe në çfarëdo sfere, besoj që është shumë e rëndësishme që ne të edukojmë masat. Dhe kjo është rëndësia e edukimit medial. Faleminderit shumë profesoreshë ishe sot, koha shkoi shumë shpejt, por kaç kemi të rezervuar për këtë emision. Mirëvete, mundet edhe pak se ne këtu shumë do themi diçka. Profesore, doje të shtosh diçka? Jo, edhe unë me çën ka i fundit, nuk e dija që e keni të fundit. Fundit e kemi. Do kthehemi në shtator. Për nga rëndësia besoj nuk ishte sigurisht. Po, për shkak se shumë e rëndësishme shërbimet radiodifuzive publike, pra transmetuesit publik varsisht nga sistemet mediatike kanë emërtime të ndryshme, kanë detyrim, kanë mision që atë që e thanë kolegët të krijojnë vetdije tek publiku që gjithçka çfarë u vjen nga media dhe gjithçka çfarë shohin në laptopet e tyre apo në telefonat celular nuk është lajm. Pra, është shumë e rëndësi që edhe në të ardhme një letë jetë kjo emision ndoshta edhe sensibilizues edhe përdën një ide që shërbimet publike të kryojnë edhe programe të veçanta, pra të kryojnë emisione të veçanta që kanë të bëjnë me edukimin mediatik, sepse mendoj që këtu është qelësi. Mirë po, profesora, mund të ndërhyj, besoj që do të ishte dhe e rëndit që ne si akademik, do me thonë si tri universitetet të kemi më shumë bashkëpunim në këtë sferë. Edhe kjo besoj do t'i kontribon të edukimit medial gjithkombëtar shqiptar. Në qovë se ne si universitetet, si profesor bashkëpunojmë edhe arrim të ti edukoj masat. Kështu që juftoj këtë vetë në nëntor në konferencën e radhës në javën botërore të edukimit medial të bashkoheni iniciativës tonë dhe të jeni pjesë e konferencës. Vede, mos e bëni ditë në ejte. Se? Se që do të donim tishim edhe ne, gazetarët. Okej. Okay. Ju do të edukoni popullin, ne keni detyra tjera. Bëj pak se... Profesor, faleminderit. Jo, vetëm do e thoja si këtë për fund. Pra, mendoj që ky emision është një model shumë i veçantë. Unë jam një nga ata që mendoj që këto ide të mëdha të bashkimit, kuedim nacional romantizmit, mendoj si janë të të kaluara dhe jam i tharë i veprimeve konkrete. Që është pa kufi, faleminderit. Ju përgëzoj për këtë emision, për mbajtjen e ti, për temat që trajtoni dhe ju dëshiroj suksesën. Faleminderit.
Ishe gjithë kjo që përgatitëm për këtë javë në Radio Shkup, ishe me mua Memdali Sufi, profesore Sefer Tahiri nga Universiteti Evropës Jugendore. Në Tiran me kolegun Jahu Margjeka ishte profesori Gjyluftar Bregu. Gjyluftar Bregu, po, dhe në Radio Kosov me kolegen Mirveti Uke ishte profesore Sharemzie Shahini Hoxha nga Universiteti Prishtinës. Deri javën tjetër, por edhe sezonit tjetër, mirë mbeqi. Do shihemi të debatojmë edhe për temat tjera. Po, deri në shtator, po. Përshëndetje për të gjithë dëgjuesit që na kanë ndjekur në edicionet e këtij sezoni. Ju përshëndesim edhe ne, do dëgjohemi në të enjtën e parë të shtatorit. Përshëndetje mbarë koleg. Përshëndetje gjithashtu. Gjithë të mira, do jemi në kontakt. Faleminderit. Faleminderit shumë profesorish, faleminderit të gjithëve. Faleminderit edhe juve.